Dy prej pallateve më të vjetra në qytetin Muzet të Beratit rrezikojnë të shomben. Janë ndërtuar rreth viteve 1960 dhe të gjithë i njohin në qytet si pallatet e Çelepiasit, për shkak se janë me çati të cilat me kalimin e kohës janë amortizuar. Pronarët e kateve të sipërme u është dashur që gati çdo vit i restaurojnë. Lëvizjet demografike kanë bërë që disa prej tyre të largohen, duke bërë që askush të mos kujdeset për strehën, ndërkohë që lagështira dhe faktorë të tjerë natyror kanë bërë që i gjithë objekti të kthehet në rrezik, ndaj banorët kërkojnë ndërhyrjen nga institucionet. Janë, nuk e shikojnë, janë varur të tjerë, e kthej prapësh. E po njerëzit nuk kanë, ata që i kanë, s'kanë para që ti riparojnë, kanë gjelu ashtu. Është fat që s'ka vrarë në fëmija në njëri të kalojnë. Po, i rrezikshme, se po e bje, është shpia që posime. Anështë problem është bërë, që e punë me aftaj, gjunata. Vete bëjë që e fëmit, jo, që unë asive në shere, se s'ka nge, baba i ku i jetim. Po, tërë që atia, kështu e shbërë, tërë. Asi reglojnë, asi bëjnë, asi ka një kërë dhe njerëzit, dhe i ka lenja si që bërë këtë. Fasadat e këtyre apartamenteve tregojnë qartë mungesën e investimeve të cilat në këto lagje janë harruar prej vitesh. Burime pranë bashkisë thanë se ndërhyrja në këto pallate është pjesë e një projekti për rehabilitimin e lagjeve të qytetit, por që nuk dihet se kur do të fillojë.